kësaj pike muzikore, shkojmë në qendrën e Kosovës në Prishtinë, ku do të bëjmë transmetimin e ndeshjes futbollistike ndërmjet Prishtinës dhe Partizanit, e reporter është Azem Robina, Fatmir Vujupi dhe Nebojša Mihajlović. Shoka Zem, mirdita, alo Prishtina, shoka Zem, apo dëgjohem. Po, shoka Gim, në qendrën e Kosovës në Prishtinë, vërtet po mbretëron atmosferë impozante. Atmosferë ambicioze që radhë herëshjet në stadiumet tona. 40.000 shikues të cilët kanë ardhur nga mbar vendi, 40.000 shikues ku asgjë pera nuk ka ku të kaloj, simpatizues të Prishtinës të cilët kanë ardhur nga mbar vendi, nga Peja, Gjakova, Prizreni, Mitrovica, Shkupi, Prespa, Tetova, Podujeva, kështu me radhë, kanë udhëtuar për të përkrahur Gjermoshat e Fuad Muzrovicit, e dihet se simpatizues të Prishtinës gjithmonë kanë qenë lojtarë 2000. Futbollistët e Prishtinës dhe ata të Partizanit tash dalin në fushë të përshëndetur nga 40.000 shikues ku asgjë para nuk ka ku të kaloj, jatu dhe kapiteni i Prishtinës dhe qendrësulmuesi më i mirë i vendit ton, Fadil Vokri, i cili pati disa probleme rrethëndimeve, mirë po në çastin e fundit Muzorovici aktivizoi në mbështetjen e parë. Që përkujtojmë se këtë takim e drejton gjyqtari Shoshtarit nga Maribori, i ndihmuar nga Abdullahu dhe Trajçe Majovski nga Shkupi. Me njëherë po ju kumtojmë edhe për beret e skuadra, Prishtina paraqitet me këtë ndërç. Në portër Zadat, mbrojt Gjevdet Muriqi, Faton Domi, Sahit Kelmeti, Skender Shëngryri, Fatme Hinović, reparti sulmit, Kujtim Shala, Mensur Regjipi, Fadil Vokri, Fadil Muriqi dhe Zoran Batrović. Pra, Prishtina sot luan komplet. Ja dhe për beret e Partizanit, Omerović, Bajović, Klinçarski, Vermezović, Čaplić, Radanović, reparti sulmit Gjelmash, Bajro Zhupić, Dragan Mance, Goran Stevanović dhe Nebojša Vučićević. Gjyqtari Shoshtarit në këtë çast e shikon orën e tij, pas këtë çast takimi mund të filloj, pronarët e topit janë futbollistët e Prishtinës nga qendra nisë saj Kelmendi. Kelmendi aktivizoi të një gjipin, e gjipja pason topin e të Shalës, Shala e pason topin e të Vokrit. Vokri ka përcjellin futbollist të parin, të dytin, të tretin, mirë po, stacioni me një të pari ush për Radanović, dhe kjo do të jetë goditjet e nimi. Goditjet e nimi për futbollistët e Prishtinës, 40.000 shikues janë ngritur në kamp kur rasin duam gol, pra topi shkon Vokri, Muriqi dhe Batrović konsultuan cili do të jetë rezultori i kësaj goditje të nimit. E dihet se Fatil Muriqi ka goditje mjaft të mira nga këtë distancë, mirë po jo kjo është arsye e madhe me siguri Muriqi do të kombinojë me ndonjë futbollist. Jati edhe me Hinović, korpulent staçat ka shkuar për të ndihmuar sulmit të Prishtinës. Muriqi bëra koson për ta zonë strategjike, topin e Kozmenović. Mirë po intervenović. Portieri i Partizanit e zhagon lojën, e tin fort mirë se rezultati bazë në Prishtinë plotësisht i konvenojnë. Ja dhe për shklimat e shikuesve ku janë drejtuar portierët e Partizanit Omerović. Omerović tash degazhoi dy sulme kundërshtarit, për këtë opcion Rama dhe Radanović. Radanović del fituese, pas do me Mances, Mance ka përcjellë futbollistë, të parë, të dytin, të tretin, futet banda zonës strategjisë. Mirë po, për mrekulli Sinani, trup shkurt, Zemërluani ndërpret këtë aksion. Shoka Zem për pak qaste po ndërprem lidhje telefonike me Prishtinën. Shoka Zem për pak qaste po ndërprem lidhje telefonike me Prishtinën, shkojmë në Prizren. Alo Prizreni, Fatmir Vujupi, Liria OPK Beogradi. Alo Prizreni, apo dëgjojmë shok Fatmir. Era me tutje, me Prizren rezultati është i barabartë. Liria 0, OPK Beogradi poshtë 0, topi marrë për Seleni, topi Mergaçolli. Futa brenda zonës së situatë që ti ka të kërkojmë pas tylla. Me kudhim, me. Ka të sa s'po vjen.